Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Po si jeni zgjuar më rije? Si, janë për 29 nëntor. Vazhdon festa akoma. Sot ke festën tënde ti. Vazhdon festa, po mos tash. Sot ke vazhdon festa. Sigurisht. Po, 29 nëntor, më fal, pse do të hidhin poshtë gjitha vitet në shkollë që kemi mësuar 28 dhe 29. 28 dhe 29 janë dy binjak të pandashëm. Jo, unë kam mësuar gjithmonë te zysh vjollca e historisë, kam mësuar gjithmonë. Vetëm 28-ën ajo. Po 28-ën dhe jo, 28 dhe 29, ne mësojmë të dyja. Po kthasem mësove ndryshe. Po pra, po them, kam mësuar gjithë jetën, nuk mund të jetë dot poshtë, këtë po them. Morerej, morsarile. Po sarileja do të futet pjesë e historisë së Shqipërisë. Po do të vëmë ditën e saktë. Madje ka qenë data 27 që është publikuar. Po do filloj festa që data 27. 27, 28, 29. 30-ën do të marrin veten nga këto 3 ditë. Është nata e bardh. 30-a. Nata e bardh? Po. Po këta pse nuk pushim edhe 30-ën? Pushim është dhe 30-a, do festojmë me Lalin. Po, kur të festojmë? Kemi vite që festojmë 30-ën, nuk e mban mend ti? Po, merita orën. Atë mbaj mend të bëj. Kështu që në rregull jemi. Si quhet ajo festa që bëhet Hashuria? E mbash me njëri. Ajo se kemi në prill. Jo, po dhe te Sarilet, bëhet një kështu, bëhet një ëmbëlsirë në nder të mandit. Themun, edhe kur të jetë data 27 që të jetë dita Sarilet, të kemi një ëmbëlsirë. Do bëhet çokoladë tradicionale. Ce do bëhet? Browni. A, Browni do ja dedikojmë datës 27. Po, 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 edhe Sarilet, po, edhe, po, tjetë Browni ta mamë, të kullojt që i këshu. Qa thot, më qa thot, a jërë suflej më la? Jo, jo, pritë pak, e di, e di. Po, e pjesa brënda, kur është qik me... A, qik e but, po. Po. E, squishy. Do tjetë po. Po, e kuptova. Talëm qik më shumë. Squishy. E kuptova. Sarile ka fillimin fund. Po si e kalua dje, kur ikët që këtu ikët e parada? 29 nëntor, tani 29 nëntor në afret për Sarile në burë. Ajo e filloj? Po, e fillova unë. Edhe një gurë në lumë ajo gjithë mbrapa në. Që kam thënë? Po kjo është tjelomi motër, fillon edhe njërë nga fillimin. Po qëfar faj kam unë? Unë nuk kam faj, unë jam në regull, unë e kruaj dhe tyrën tim ashtu si që duhet. Ajë duhet. Kaq, flamur shqiptar. Të lutem. Ngriu kam, ngriu. Po të lutem tani. Ah, e Sarile. Jo, e di ku duke Sarileja, të pjesa pas, të gurët. Po, ato gurët si fytyrë e parë janë. Jo, dirë në këtë moment fytyrë e parë, pasaj është duke në të sianë, ose bi. Po, fytyrë e parë me lagje kuri, aty rotu. Po hënjerë, a i këtë e parat atje. Po, ka shë një shqiqa me të me thënë drejten. Por ata e kanë dalë. Në shkuam me qadër, shkuam i pam. Pam edhe Skënderbeu nga afer. Edhe Ismailin. Edhe Ismailin, po e po. Pam edhe banderollat më dhaje, pam edhe paratën e shqiptarve, edhe ata që janë... Me gjitha dhe emocionu e se ishte. Nuk i favorizoj koha në fakt. Emocionu e se ishte. Po të kështë mbajtur koha, koha më shumë dhe ishte më mirë. Se në Amerikë bjeshi, po nuk bjesi këtu. Jo, po është ndrysh, është shi Amerikanaj. Ka një... Elegons. Shi më soft. Relons. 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 Jo, se shkojmë shumë Francë pastaj me këto elegons, relons. Ka një kështu... Burger. Një hot dog. Një shisë hot dog. Bje një trash. Vistë, bërë gjusë. Bje të copa, copa kështu. Ne kishim shiu në ngjeshur, dje. Të dëndur. Po ne jemi popull në ngjeshur. I dëndur. Jemi. Plus që bëhemi njësh të gjithë bashkë. Njësh? Njësh. E dje Shqipje nga lartë duke i sigurisht e këshu një festival qadra, nga që Shqipëshe vetëm qadra nga lartë. Në gjithë pamjet që ishin me dronë, pase kur zbrisje poshë, Shqipje atë parat të jerë zakonçme që u bëhë me gjubleta, këshu që si favorizoj fare koha, merdi shumë gjinam. Shumë pak i mbajti, shumë pak i mbajti sa për të bërë dhe temi. Ata duhet mësojnë me kushtet e vështira e Shqipërisë. Kjo është Shqipëria në fund fare. Mos kujtojnë tani ikën në Amerikë. Kjo është. Kjo është e vërteta, Kjo është e vërteta. Mirë atë. Po të gjithë ne që më katuam dhe nuk shkuam tek parada, na ka larë ai shiu i pasdite. Si nuk shkuam, po na shkuam. Jo juve. Jo ne. Juve dakord. Edhe juve çudi që keni shëndije se do të jeni sot. Ne shkuam për të parë çfarë bën. Bënë i gabim? Pala këndërzare. Usa gabim e kishin ata. Në fa ka një gjë. Sot e ka dhënë djel. Do të bëni atë kalimin juve. Po të lutem tani. Unë të thash, që djeta thash. Nesër flasim, do më thëmë për sot. Nesër avazit e ti. Edhe që ka sot avazit. Sot pasur është djetë është... Se shethi, u vesh ajo sot, se sot e ndihem vërtet festën ajo. Ja.
Me xhublet. Ore, vazhdoj, vazhdoj përsëris. Gjithmonë kemi festuar dhe 28-29-ën. Tani nuk e di pse ç'bër. E feston a y 28-ën? S'ka pa. Ne ishim në kuadër të dashurisë. Jo të dashurisë. Në kuadër të mendimit në këtë rast, domethënë. Ajo e mendon të tillë edhe ne ndjekim nga mbrapa. U pa punë atë. Jo, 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 nuk e mendoj unë se ja kshu nisin debatet. Jo, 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 ti lutem shoh zgjidhje qeveri. Po pra. Është 28-29, kështu e kemi mësuar. Po ti pse festove, pse do të festosh sot dhe s'feston dje? Se s'moftua ndje. Në shkolla, dita e flamurit edhe pavarësisht, tani duhet të ndajmë, po do ta diskutojmë në pjesën e parë të emisionit, pse 28, pse 29, të dyja bashka po veç e veç. Ose gjatë dita e pjesa parë e emisionit, se do filloj një konspiracion, atje do filloj, o... Vetëm ai që s'flit për konspiracionin. Ai flet gjithmonë të vërtetën. Ai do të thonë ai ka faktet, po. Dhe faktet janë shumë të lashta. Vjetra duke bazuar në historinë shqiptare, që kështu ai ka vetëm gjëra të veçanta për të thënë. Po mos kalojmë në prezantimin e të ftuarit të parë. Bën polemika që tani. Po, e pra. Shohim disa video, pse? Me shikë, me shikë bogati. Ashtu. Okej. Në qofë se nuk do të përfundosh si kjo salata, dhe më thëmë. Falemderi, do të bëjë në shpisa për të shkoj. Fix. Ishtë ati tjetër, të ishi. Bravo! Në kështë për të javesh të tjetër, përpisa. Ja, ka gjynë, kishte gjynë të fort. Oh, do në një orë, të të. Plis kan kokë. Obama e puti ta Luizës po shef. Jo se po e shof babi. Është historia të njërit prej nesh kjo. Edhe ka familje, edhe ka telekomandu këtu. Se te koka kjo. 7 vjeç. Me lanë të mami dilën dark. Sa kesh me vjen për fëmijë. E kemi kalu gjithë të periudhë. Perfekt. Kërina, kërini, e kutna. Kërini, e kutna. Kërini, e kutna. Kërini, e kutna. Ti për shumë, flet me vete. Vaje. Së plasa unë. Së plasa unë në rria shtetë. Bravo, të shumë. Check this out. Ashtu, bravo, fix. Fix. Bravo. Ishtë numër me gjie. Unë këshu flej në dimër për shëmbu. Shpër ndodhë jende. Jo, një, do ma të shkam flej. Më raft, pika. Po, do ta, e që shprikën një ditë. Në e pra. Historia është gjdo djali në plajsh. Gjdo djali në plajsh dhe të historika. Në barë ke lëvizje, jatë. Po, po imaginon sa e kishtë e mbledhur. Që iku. Po, hërte ku ishtë që gjitha të. E kështë njitur këtu lartë, në gjithë të zgjerojë, të duke e kështë. Zakonisht dhëtë njitët, apo ati njitët lartë. Jo, ati vajti këtu, tek muskët. Po pra, po njitët lartë. Edhe i theshtë, fa. Ja provoj e njerë t'i rej, lere më. Jo, lere, lere. Lere, mos në ingranonë në këto lere, lere t'lutëm. Më t'a përshë pak tavolinë. E kam me merak të tavolinën shumë. Se? Kurse kam për balë, e kam me merak shumë. Të duke në dje shumë. Dijem po, si zbuluar. Dikur se mos keve shumë që asë, kur këtë. E kam me merak shumë. Me të brëndshme. Bravo. Vunë në si flejt dit në dje shumë, në avinja tavolinën, se se si jemi, këshu se si ndjemi. Dhe e lam, e provu, am dhe fakt, duke që ishe shumë në sikletë. Ishe shumë në sikletë. Po që ke, shëndet. Po, më ka thënë mami mu, mos flipa qarqaf se ftohesh. Po të qarqaf e zakonishë dhe rikëtu dhe zikë. Qarqaf, po. Po, më duhet si qarqaf, si do mos tu, më duhet sikur jam totalisht me bijama. Thjesht është kamuflim, me ndonë ti e ke këtu. Ashtu, o? E ke psikologjike. Ta e që më dhe sot, pra, ta e... Ta e ta provojmë njerë. Mos, mu, u shtërëngua. Opa, drejt pas ta e që. Po. Kemi ca tituj, do një të shifë një? Po, jo më që deshën, po hajma. Tituj. Pas ramës e Kurtit, Berisha më rrinë në Vlorë, kryen homajën në monumentin e pavarësisë.
Betohem se Pashiqin, do e paketojmë në Serbi. Kush është ai? Pashiqin. Kush është Pashiqin? Në një moment sikur ishte peshqirin. Kush është Pashiqin? Në fakt, nuk e di. Pa? Pa? Shiqin. Jo, thashtë se do bëje gjithë rokezimin, thashtë si na e nisi. Pashiqin. Po. Po. Në të mendova. Po, kush mund tjetë Pashiqi? Po. Në pamjet parë, kur lexohet, duket sikur flet për Vučić. Pashiqin. Pashiqi. Vučići? Pashiqi. Se edhe, domethënë, shumica i thon Vučići, shumica pjesa tjetër domethënë, shumica. Vučići. Pjesa tjetër i thot se na morën çë gjitha çë çë. Po. Si thon Kosov, çë fort, çë but, çë fort, çë but, po. Çë më bishtin po. Si përfundim tani kush është? Tani, si përfundim është ai. Lart madhnia. Gjati. Pashiqi. Është ai Pashiqi? Ky ç'shkruaj emri i ri? Pashiqi do paketohet, tha ish kryeministri, tha do paketohet, tha Pashiqi, edhe do të çohet në ku? Serbi, në Beograd. Për një jetë më të mirë. Po. Për një jetë më të lumtur. Se thonin pra dje që dhe betohet ai. Pashiqi jon është palme ata. Palme serbët. E bën sigurt. Jo, ma, ai e ka gjithën për popullin shqiptar, edhe atë që është në Kosovë. Të gjithë këtë gjë që bën miqësi me atë Pashiqin tjetër. Me atë, se ai i thjeshtë asaj. Për të mirën e popullit. Tjetër, pa tjetër, do shtrëngojnë duar. Ata kohët e fundit ka filluar të bëjnë një lloj lufte, me platformat e këpucëve. Kush është më i gjallë? Ka filluar Vučić shton takë. Shton takë. Shton një. Dhe isa të dalin një ditë shumë. Sepse, a i thaj, sa të dalin një rikëtë. Pa. Dhe dalin bi ujë, do me thënë. A i arron që ky yni, thot që kush del bi mua. Ka ky, po ma platformat e gruas. Top. Jo, po ky shtet tashmë është këthy dhe në shtet pseudonimesh. Janë të gjithë shumë original në pseudonime. Erdhë një pseudonim i ri në treg tani. Jo, Babo, Pashiqi. Vetëm në emër zë i thrasin më atë gjatë. Pastaj shumë vështirësi për ta thënë këtë Pashiqin. Unë them që ndrën te Babo. Pa peshqir. Si ai Balenciagës. Po. Pa peshqir. Pa peshqir. Po. U bë mot tani ai peshqir. E pra. No. Kur do na vish një ditë ti e veshur me peshqir? Ne pa peshqir do. Jo, të lutem mos ashtu. Pa peshqir. Mos më lër mua të përgjigjem në këtë temë, e kupton? Pa peshqir. Pa peshqir. Pa peshqir. Se me peshqir. Me peshqir dalin gjithë. Pa peshqir 1000 euro veshje. Po, bravo. Po, të tregojmë realitetin. Të dal me peshqir fare. Okej, ti thotë. Me centro. Eci. Vi me libra. Eci. Degradon situata në përputhen, e nise e gjuan me shuplak, shpërthen Harrisoni, lut zotin që nuk je mashkull se do të zbërtheja në vënd direkt. Pam, pam. Wow. Nga Vlora, vëllau. Nga Vlora, re. Do të zbërtheja, i tha femërës, do të zbërtheja. Do të zbërtheja, po t'ishe mashkull. Po t'ishe mashkull. Tani, në kuptimin e dytë, është më keqë në kuptimin e parë. Po mere, ku dushti prap keqës, dhe me thëmë. Jo. Kuptim në parë. Ma dja im nga truajnë qikë dhe i tha, po t'ishe gocë ta, i tha, se në fakti si burë në gjamë. Po e vërtet. A i shukë shumë se e sistemoj pak me dhe meke. Po t'ishe gocë, i tha, po. Ndërko që këta kishë një romancë me njëri tjetërin, po romancëa zjati plot 7 ditë. Pse u thyen këto zemra? Sepse u arrin 1.7 milion në video. U pa. A, dhe kur arrin, do me thënë, thonë, bol tani. E ishte 1.5. Le të krisë të romantës. Po, po. Edhe u krisë një romantës tjetër. U krisë kishte një arsye shumë të fortë. Çfarë ishte? Që një tradhi e nivelit lartë. Kush tradhoi kë? Ishte një tradhi nga ana e vajzës ndaj djalit. Wow. Po, një tradhi e nivelit lartë. Po, kishte komentuar në TikTok me një zemër. Me një zemër. Ndaj një djali tjetër. Po turp t'i vi asaj vajze. Po turp, si nuk ju tha i gishti që është typi atë send. Si su tha jo zemra rrugës, kur iku. Si su bëj lënduar të paktën, të kishte atë gjiritin. Po t'i kështë shkuar zemrë me njërë tjetër të paktën, se që ku nuk meret për keshë. Lejla. Në thotë që pa i drgoj një zemrë që jam me Partinë Socialiste.
Mavi. Ose një me janë të freshit. Jemi të freshit. Ambientalist. Ah, po. Po. Shpres dhe marzi. Shpres dhe është profesor Zaza Nguri që kështu. Mos nga të smurë me Jeshile. Ose ata të besimit të Bektashin. U, sa the, like, bora. Po pëse ma ata... Ata Ashuria. Ata Ashuria është fillim. Ako ma ati e më të një të Ashuria. Po, po, aty pas ka ngellë. Aty të Ashuria. Jo, po, jo për gjithë nga ka... Aty të zemë baba mund. Nga ka premtu. Që të nga sili e Ashurën. Autorja, shefja jo. Ti gatuan këtu, ti premton. Premtime boshe. Kjo e nisa që i gjuajti me shuplak. E kishtë dhe të rëndë? Jo, me i rëshkiti dorë. Jo, më thje shumë, do më dhënë, ja të qoj kështu më shumë. Pa, o i lëvizi kokëm. E di pëse më shdita e si i ratë e veshim shumë. Pa. I prejkë dhe fillon skushje të këtë veshim. Për zotin. Edhe filluan që nga të këtë pjesë se kur për të marë në gojë. Po. Jo, ata e në këshu, është për mirë, apo është për keshë? Jo, gjeje se cili. Ap Google, pjesë mamin. Po që u bën keshë të dy dje. Në fakt, edhe vazhdonin në studio, donin që të lidhin sërish të bashku. Ja, po ishte e pa mundur. Po që është shpërtheu në të qarën. Po nuk lidhin ata se ka rritur 1.7. Pa. Deri këtu e kanë limitin. Pa. Ec tani tjetri. Patën dhe puthje, ishte puthja parë në fakt që ndodhi këtë edicion. Kush e puthën ata? Pa. E pa ti ku ka puthje, ka dhe shumë plakë. Po puthin në faqe, se ishin një këshu. Më falë, se kush është dikush pas teje, rej. Ua? Kush doli? Që do pa kjo që ka shumë i frikshëm. Mos është babaj e nisës, apo jo? Jo, që nga kreju Federatës Serbe. Zot, mos në grup me Shqipërin. E di mira i zot thotë, prandaj bën kështu. Prandaj e ka... I lutet edhe zotë. Këtë vështrim të trembur. Friksuar. Kreju Federatës Serbe, pra, ka deklaruar zyrtarisht dhe është bërë kërë fjallit gjithë medjave, pikërisht për faktin që nuk donte në grup Shqiprin... Po pa tjetër, i druhet, është e pa diskutushme. Në grupet europianet. Ne e thame, diskutuam që si do jetë situata nëse do t'jenë të dyja në përbalje me njëra tjetërën. Shiko, unë kam përshtypjen që ai nuk i trembet më shumë përballjes se çfarë mund të ndodhi për shkak të tensioneve politike. Jo. Nuk i trembet tensioneve politike ai. Po, jo. Ai i trembet vetëm aftësisë, po jo, aftësisë prap. Tani për të folur të drejtën nga ana sportive, Federata Serbe dhe kontarja serbe ka një kontare shumë herë më të mirë se e jona. Në emra flasim. Dorisa, kur jashtë. Me emra, jo, realiteti ky është. Ore ti, ke filluar po bashkëpunon me gjatin? Pashiqin. Ore, pas kemi një pashiq mes nesh. Jo, jo, kjo duhet të... Pashuqi, ky është pashuqi. I pashuqi. Por, ama... Po, Leri, këto tani mos e regullo fare tani me me... Por, jo, po, bile, bile. Emra Serbia i ka më duvejnë se ne. Si ore i paska, ore, ri. A jem në të rezim, ore. Shush për kjo 29, sot këmë nga bën këto rëndziren jashtë. Emra ti ka më të mëdhenjë se ne. Si emra. Ore i ka të gjatë. Si form, jemi ne më të njësë ata. Ore i pashoq se ke dhe atë mbrapa. Po pranda e paske me të mbrapa. Po doni polemika jo, apo s'doni polemika. Ore pina për edhe unë shumë të vese. E paske vendosur dhe atë të koka. Po të fleta i të koka. Gjithsesi. Kreu Federatës Serbe e ka bërë këtë deklaratë dhe duhet ta besojmë dhe atë. Që e ka bërë këtë deklaratë. Po se për qare ka bërë? A e ka bërë, shumë mirë ka bërë që e ka bërë, zotë mos në grup me Shqipërinë. Dhe të vazhdoj të lutet. Dhe të vazhdoj të lutet. Stadiumit edhe stadiumit. Mos këtë më raka e fare që e ndo stadiumit. Se jemi veshur, ne jemi bërgati. A di që a bëhet në stadiumit? A di që a bëhet në stadiumit, a dit? Dhe presh bileti për qëkuar? Nga tre gotin. A do ikim bashk? Unë e kam prerë, por nuk do ikim e ty. Të kërkoj falje. I pashoq. I pashoq. Unë me të pashoq nuk shëshërojmë. I pashuar. Vazhdojmë titullit tjetër. Paske qënë e që paske qënë. Babo. Babo. Ky është gjyshi im. Rama Batuta me gazetarët kër e pysin për Ismail Qemalin. Ka vendosur edhe qënë në plan. Ka vendosur mbrapa dhe ka dhe mjekër njësoj. A i thonë këti babaj kombit. A i kanë thënë ati babaj kombit, ani me trashëgimi është kjo punë. Kjo është nipi babaj të kombit, si bje. Po, pa tjetër. Kjo së është e vërtet. Se?
ky s'ka gjysh atë, ky ka gjysh një tjetër. Atë edhe unë kam gjysh, edhe ti e ke gjysh. Po, po dil ti e thuaj se kam gjysh. Apo jo, më cupi tani, jo. Si unë s'kam pikë ngjeshmëri me atë, shifi çik. Po, Rama, Rama ka ngjeshmëri me Ismail Qimani, shifi. Ke gabim. Bëj ti çfarë kishte bërë Rama, kishte bërë ato poshtë. Po, ato poshtë. Bravo. Atë poshtë, jo atë poshtë shumë, atë poshtë. Po, poshtë dy çeska të lartë. Këtu. Jo, jo, shiko. Shiko se. Rama ka hundur shumë shtremët. Po jore, Rama nuk s'ka lidhje. Jo, më e ke gabim, sepse ai e ka kokën të kthyer më këtej. Të kthej ti çik më në profil ai dhe e shefti se sa ngjajnë. Nuk ngjajnë fare, ore. Gjyshi ynë është i bukur, është i bukur i dheut. Ore ngjajnë më pak. Jo, ore. Ky s'është i bukur, ky është i pashoqë, ore, i pashiqit. Po çana bëhet kështu pashiq, pashoqë. Unë nuk e pranoj. Që është gjyshi? Jo, nuk e pranoj. Jo. Fare. Kundra ka, abstenim s'ka. Flisni po ndeshët. Se po kam edhe ditën ti dimë sot. Hajde, hajde fillojmë pyesim. Unë them që është me të vërtetë nipje ai. Jo. Jo thua ti. Bëjmë një sondazh. Jo pse? Po pse? Bëjmë një sondazh. Ai dallon më, ai bën mua që është nipi. Tani. Shifën foton. Ai mund të bëj edhe be. Atëherë mund të bëjmë një gjë që mund të marrim një model edhe fillojmë edhe një ngjajmë aty. Mjekër, si puna e Ramës, ti mund ta zbardhësh mjekrën, për shembull, mund të heqësh syzet, flokët aty. Gjatësinë e keni, që kështu ti do fillosh të ngjash Ramës. Ajo vajza që morëm ne që ngjante se Sadna, çfarë do thot ajo? Që kjo është mamaja ime, është gjyshja ime? Do emocionohem. Po ti ngjaj Ramës, domethënë unë për këtë po punoj që ti ngjaj Ramës. Ismail Qemalit, ti ngjaj Ramës. Gjërat që kanë të thella. Për këtë po punoj. Sepse i pashoqi, do që ti ngjaj dhe prandaj e ka vënë edhe mbrapa atje. Po. Unë shikoj në sfond, domethënë shikoj se si arrestuar tre breza. Tre breza. Pam pam. Tre breze Ismail. Ja, kape pak planin. Ja. E, jo. Dale se paske një gjete jeshile. Ja, shikon si janë tre breza. Të bëri këshure gjete, sfumuar pak, mi di. Hiqin si zë të rejtë. Si më duk vetja. Më duk si Goku vetja. Kape dhe njerë planin të lutem, Zela. Zela të lutem. O, bo, bo, hoqë i hoqë i syzet. Kap do të njeri, hoqë i syzet, tani nuk shopë. Shikon të kamera, të kamera rejtë. I njëti, do një rrë. Bravo, sa bugër o zotë. Êshtë rrinë, në faktë. A një si bi, unë jam stërnipi. Ti e i pashoqi, a ishi pashiqi. A i pashiqi. Sa të sela, pas kanë qëmë të punë, prandaj filloj kjo jo po Federata Serbia, po këtë janë po misidja, po këshu. Po do polemika ti në emision. Jo nga këto loj polemika. Se po tjetë për polemika, të ngrihemi ne tani. A i falenderoj zotin, ti falenderoj stafin që s'po del jashtë me gjitha do deklarata që bërë. Që deklarata bërë? Kjo deklarata është në kudo. I këmër ti, jo. Ti jo, mos e thua. E the ti në studion tonë. Nga djali jo nuk e pranojmë, pas kemi pasur gjarprin e gjipë. Po, e kemi mbajtur këtu, mo e kemi mbajtur këtu. Koka i gjarë. Koka. Ku të bie koka? Te mikrofoni, aty fik. Se goditën ai shër mikrofoni se që nga regjia të njërë në ekzekutuar. Titulli tjetër. A, respekte. Ja nipi. Kam hapur Google dhe kam dëgjuar tërë muzikën e ti. Raimonda Bulku flet për filmin. Noizi është djali im. Qyqa me Raimonda. Po që bëhet kështu morë me këto lajme? Po pse hapë Google? Im. Noizi është djali Raimondës? Dhe Raimonda si kishte dëgju këngët deri më sot dhe ja kishte dëgjuar gjithë playlistat që ka Noizi në YouTube. Edhe aty Raimonda zbuloi që Noizi është djali i vet. Po. Pa ta fëmijët që ka Monda, ç'i bëri? Ja la burri. Ato është si në telenovelat spanjolle që pas kaq vitesh zbulojnë që kanë një vëlla. E kupton? Edhe mundohen që të bëhen vëllezër dhe motra me vllajin e gjetur. Por mua më pëlqen shumë. Shumë? Çfarë? Që ka për Google-in. Që dëgjon muzik, Monda dëgjon muzik në Google. Ajo qoftë. Ajde. Në Google. Dëgjon muzik dhe shkon prapë në YouTube. Po. Bën një zinxhir të gjallë. Dëgjon search në Google. Dëgjon në Google. Po. Interesante. Kliko linku më poshtë në papët YouTube. Shtyp më poshtë, më poshtë. Pasë e i për prapë, më poshtë. Shko dhe njërë në Google. Shko dhe njërë në Google. Kërko prapë këngën tjetër. Shtype, pra do shko, pse moj Monda, moj motër, po pse i vje ka që largë, moj. Do ketë digjuar atë e bardha e shile dhe aty është magnitur, kam përshtypen me... E cërëm në një shën kile. Po. Ka në përtyp të tjerë, dhe se... Që kemi gjithë o të jarë dhe se pas kemi ditë? Po, jemi.
Ja dhe çift. Ndodh edhe kështu. Sipas studimeve të fundit, zënkat janë sekreti i një martese të qëndrueshme. Bora fol. Bora fol, bora. Bora të doli emri. Bora. Po moj, patjetër. Përgjigjë e dashur. Po po pra, ka dhënë studime, patjetër që. Pa, po ti në shtëpi. Në mbështesim. Në shtëpi ti ç'bën? Hë? Na trego. Atë që thotë titulli i studimit. E zbaton. Më fal, a do luftojmë për një martesë të qëndrueshme? Sipas studimit të vazhdojmë procedurën. Opa, varda në shtëpi gjithë. Ti nuk je martuar o cupi po. Jo, zënka. Zënkat. Nuk thot as sherr, as dun, as gjë, thot zënka. Tashi git cvic. Se vure ujin atje për shkakun se vure këtej. Jo, është se puna asaj me mes të parë videos që e le filxhanin pa. Po, edhe fillon ti. Ti kthesh edhe një herë, e lan vet pa pasur asnjë lloj zënke. Po, po, po. Do të thënë nga grat nuk thonë, nuk quhen asnjëherë zënka. Është një gjë normale. Është normale, po. Kështu e ka e di dhe unë me të dëgjuar. Po. Me dëgjuar, po. Kam dëgjuar një shoqen time që kështu thot. Po ti si funksionon kur të vë botën e ujit me thik dhe ti pa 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 pa. Nuk jam e martuar më zotri. Ore i pashosh. Po përgatitet. Po përgatitet. Ore, që ngjit më shumë ti. Gjithsesi. Vetëm polemika dua. Edhe ti rej ta dish. Po. Që zënkat janë produktive. Ashtu, ë? Janë. Vetëm pas një zënke ndodh çel një lule. Jo, po ti kupton, ti kupton karakterin e atij personi tjetër. E kupton që se të duhet një njerëz me grind, të duhet një njerëz që të duron edhe zënkën, duron edhe këto përballje. Gjithë ato por do të përballoj jetën. Është e vështirë të përballesh me një grua. Këto e pasaj, a mësimi... Bora fillove me leksionet. Jo, po, arru me shisë është... Si shtetet marë, si sot. Më s'ka që i ndërgatrum datat sot gjitha. E mbajmë këtë puntatën për një martes të lumëtur. Për një martes të lumëtur është fikër në dorë. Si ajo video. Vazhdojmë titullit tjetër. Ti këndor për bërë salat. Me gjitha të kjo drejtimi gishtit kështu, shtetë mërshëm. Shtetë mërshëm. Shtetë mërshëm. Me mua, do bëse me mua zjesh me borë. Ti, ej, ti, ti. Kjo është Monika. Mona, moj Mona. Kur do të nga bëhesh nuse, Monika Lubonja habit me përgjigjen. E mirë, është ke lezeq. Simpatike. E tha, kur të kem burë, tha. Ishte një përgjigje. Ishte një përgjigje perfekte. Kur do të nga bëhesh nuse, kur të kem burë. Gjitha e kam gati, për s'kam burën. Po, fix. Urdra. Ka aranzhu, ka rregulluar shtin. Ka aranzhuar dhe shtëpinë, e ka rregulluar, e ka bërë të gjitha nga e para. Me këto aranzhimet, aranzhimet. Po. Aranzhoja. Dranazhim, dranazhim. Po, po. Dranazhim. Së në kapë një si këshuar shumë për brenda. Po tani do dhe gjejmë një djalë të mirë, Monikës? Një djalë? Po. Se jo për gjë, po e meriton, se... është shumë e mirë, shumë e mirë. Prito, prit një, shkove të Monika ti. Po, pse? Po dale, ne kemi këtu, pasës të muar. Nuk flasë për vete, flasë për shoqën time. Kemi gocën e Monikës. Kemi gocën e Monikës një. Ka rrallë. Jo, gocën e Monikës nuk jeton këtu. Ka sistemuar gjërat. Po nuk niset nga mi vogli, apo është nga mi madhe? Jo, nuk ka regula. Më i shkandi, më i shpejti. Ajo që në thotë, tani, do të gjësh marmin, gjithmonë, i madhi martohet, mi madhi duhet martohet. Tani, unë jam pa martuar të martohet. Jo, por ajo, kanë baruar, ka ligur të... Oke. Je... Jo, jo, unë jam nga jo që i kam thyrë regullat. Ti gjerë sve tuar. Ajo po pretë të marrë shumë. Ajo po pretë të marrë shumë nga mamaja. Ajo po pretë që të gjej njerë mamaja dashurinë e jetës. Edhe më pas, gota. Ore, më falë, po si kur ti jetë komplet e kundër ta? Që? Që Monika e ka gjetur dhe nuk do t'a tregoj. Mirë, këte e the ti se thashun. Unë, po unë mësa po e thash, t'a them edhe njerë. Po, po, thuaj, thuaj edhe njerë. Që t'a gjosh mirë. Shiko drejt kamerës. Që Monika thash mund t'a ketë gjetur dhe nuk do t'a tregoj. Po, mund t'jetë. Po këte e thot Bora. Nga ta njerësi që nuk do që jetën e vetë personale. Ta tregoj në publik. Ta tregoj në publik. Ta mbaj për vetën e vetë. Pra dhe quhet personale. Konspiracion apo e vërtet? Pashiq. Asë të asë ndërë. Shëndrojmë shumë, nuk e ratë mesme. Këtu ishin tituj të dashë. Barove? Bravo, rej. Falemderit, falemderit. Punova shumë për. Po, po. Këtu ishin tituj. Punova shumë për këtë 28 nëntorë. Duke, duke, ishe lodhur. Në kupton, një për 28 në djeshme punova shumë. Si qdoje, vetë i kishe gjetur. Në festën tënde. Tënde. Këmë është e të tërve. Po, lërë, po.
Po mirë pra e të tërve, po ne për drejtojmë jasaj. Se ta kishtë mësuar ajo zysha në shkollë? Ja ka mësuar ka bimë për gjithë zysha. Ishte 29, ta? Ja ka mësuar 27. 30, 27, 30. 27, 30, po. Ka mësuar ditë e pushimit. Ka mungut ajo ora që u për 28, 29, ta. Nuk e, po, ka qërë pas të përdi. Ka qërë. Po, po, kur janë detë për shek zjarë. Po. Vazhdo, Bora, jepi drejtim. Po, vazhdo, Bora. Gjështë të cimë Kaq. Simi normal, se fillojmë edhe marrim kod. Gjithsesi, një njeri do na sjellë me këmbë në tokë, ne, siç bën gjithmonë dhe nuk ka ndodhur një rast që të refuzoj ftesën e emisionit tonë. Është profesor Sazan Guri, që sot njëri e mirë na sqaron për 28-ën dhe 29 nëntorit. Të sqarojmë re një herë. Historike, po. Të sqaroni muaj, ju lutem. Po, ata historike dhe nëse të gjithë njerëzit shqiptarët ishin pjesë e paradës ditë të djeshme në Tiranë, ai zgjodhi një mënyrë krejt ndryshe që të bënte thirrje ditë më përpara për të bashkuar nismës ose paradës, le të themi, të tij në Kruj. Sepse thuhet që historia, do më të ka shumë fakte, që vetëm Sazan Guri mund të thotë profesori, se ai ylli tek flamuri, është me gjashtë cepa, se është ylli Davidit, të gjitha këto më radhë. Unë e di yllin partizanat. Jo, shoqet. Por shyqyr që paske sjell profesorin, që neve ti ndaj një herë mirë këto gjëra sa u çmendëm. Po plakemi, po na dalin finja dhe vazhdojmë akoma. Jo po ylli, jo po 28-a, jo po 29-a. Ne vazhdojmë me polemike 28-29-a, si qëndron e vërteta, si janë këto data, si që është tekt, bëjmë pak histori. Se ndodhë dhe bëmë vaki që mund t'jene që fare nga historia në shkollë dhe mund t'jetë vendosur vetëm një datë. Mund t'jetë 25. Po, mund t'jetë data 30, nata e bardhë. Po, ose... Po vjen edhe kjo. Dyshkë në një. Po vjen. Mund jetë edhe 25 që lajmërojnë që dëgjoj se ditët në vazhdim ka disa festa kombëtare, po ne jemi pushim dhe s'kemi pse t'i themi. Po. Fundja fare. Ikni festoni jashtë në Turqi. Në Turqi. Ky ishte ftuari i parë dhe më pas do të vazhdojmë me një boksier e çuditshme. A thua ne ngelim në përringje që kemi kaq shumë boksier në vend. Bodybuilder, boksier. E kemi sektorin tonë. Po, mos patu. E kemi po në fakt, për hir të së vërtetës ndodh që ata janë shumë të suksesshëm jashtë. Dhe një nga ata është Ari Avdimetaj dhe i cili dhe themi është duar trokitur dhe është broritur për shkak të ndeshjes shumë fort që pati. Ne do të presim nëse do të jetë Shqipëria përballë Serbisë në eliminatore, por Shqipëria me Serbinë kanë qenë disa herë të ballafaquara në ring për boks. Dhe boksieri jon kampioni ka triumfuar pa diskutim. E ka bërë copash, e ka bërë telef, edhe për natë patriotik, edhe me rastin e fesa pa diskutim, por pa tjetër që ai ka bërë profesionin e ti, ka bërë lojën e ti, ose ndeshje në radhës, por të qënit përbal një njeriu me shtetësi serbe, me shumë mundësi i ka rritur presionin e gjakut në truk dhe ka shpardaluar. Ka gërcyra i damari këtu, që i kemi të gjithë shqiptarët. E çuditshme. Unë kam mbuluar me baluke, pra ndaj nuk duket. Ka filluar dhe po mbuluar. Po këy me çfarë tham bluj? Unë s'mbuloj gjë, unë del direkt si pemë. Nuk ka se ky është i pashoq. I pashoq. Unë jam ata. Dhe ditën e djeshme performanca në studio me vajzat e vogla ka bërë namin le të themi sepse nuk pritej që në një emision mëngjesi të bëjmë performanca të tilla, aq më tepër që ne s'kem pasur asnjë gjë të planifikuar, njësojsisht nuk do të kemi të planifikuar sot se çfarë do të ndodhi në studio, do të kemi sërish disa balerina, të cilët do të bëjnë një super performancë ditën e sonë për 29. Prandaj kemi lënë fund që na prezant tamam me lezet. Po pse s'u kënaqë dje duke i parë nga jashtë? Po kënaqja. Po ndjeva dhe keq pse nuk isha këtu. Ti shikoja nga afër. Po si ti shikoje ti gjithë ato që bën ato lëvizje dje do kishte lëvizje në këmbë dhe ishte këmba këtë i jam. Ishte njëra thua se ishte vajza e Cubit. De si ishte Wendy. Ajo ishte flak. A di shumë shkatët. Dhe këta fëmijë janë vërtet pa parë, por ne sot do të kemi instruktorin e baletit në studio që do të bëjmë një bisedë për këta fëmijë, është Jenny Saliu dhe do na tregoj se si ka mundur që të bëj performanca të tilla me balerinët e veshur për 28-29 nëntorin. Dhe më pas, sa bukur ke fol me Bora, jepi rejsh. Le ndërpritë tani. Le Bora. Po ta keni parë deri në fundit në djeshme, shef krenarit i shkoj një
ëmbëlsirë një tort shumë e bukur, shumë e lezeshme me flamurin shqiptar. Dhe jemi shumë të inatosur me ty, Krenar Beshiri, sepse nuk na ke sjellë një copë. Po ne. Ne këtu. Do thot ai, po ju s'keni ardhur këtu. Ai po bën për inat. Po. S'na erë. Se na iku një glenk këtu tani. Një glenk. Ju ve pas keni zënka. Me spalve? Ja, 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 ja. Kemi zënka për një punë të qëndrushme. Për një martesë. Bën mirë dhe në marrëdhënie pune që të kemi zënka të vogla. Se ne japim stimuj cupi për të shku për para. Si dia këto. Pa, pa. Që kanë gjëra të fellë. Pa, pa, pa. Shumë të fellë. Të vogla më. Vogël jetë. Të rritësh ti. Unë prandaj kam ardhur këtu. Po, që kjo është rruga ime e dijes deri tani. Masterclass i zero. Por besoj se do të jesh gati ditën e sotme për zbuluar ëmbëlsira të tjera që shef Krenari ka për të përgatitur me një pasticer. Çfarë? Edhe dje kishte pasticer, do shohim nëse është një person sot. Hë? Kemi ndonjë gjë që e dimë. Edhe do të shtatish. Që në fillim. Me një si të lëshuar ashtu kështu. Me një si kështu. Një kështu të pabërbë në mes. E tha që donte ta bënte për ditën e Sarilës, pra. Jo, more tha Cubi. Lerë s'ka gjë. Mori dhe që ajo po. Por të dikim më mirë horoskopin. Po pa tjetër. Ne ndodhë, vazhdo ndodhë këj komunikimi para kamrave dhe pas. Dashi, falhënës ju do t'jepni më të mirën tuaj në të gjitha projektet që do të vendosni të merrni përsipër. Gjatë ditës së sotme, do t'jeni euforik, efektiv dhe efikas, duke mbledhur suksese dhe pëlqime. Humori i mirë që do t'ju karakterizoj do të ndikojë pozitivisht në marrëdhëniet tuaja shoqërore. Sa i përket marrëdhënies tuaj në çift, butësia do i lërë vendin pasionit. Demi, shmangni debatet me të dashurin tuaj pasi dita e sotme do të jetë mjaft e ngarkuar për ju dhe do të mjaftoj vetëm një fjalë për të prishur gjithçka që keni ndërtuar prej vitesh. Për disa prej jush do të jetë një ditë ideale për të shijuar shoqërinë e fëmijëve tuaj dhe për të kaluar disa momente të këndshme me ta. Mbase sot ju do i prezantoni fëmijëve tuaj një pjesë tuaj të cilën ata ende nuk e kanë njohur. Binjakët, mos humni kohë në projekte jo serioze ose të paarritshme, por synoni për qëllime konkrete që me siguri do të kenë sukses. Simpatia dhe aftësia bindjeje juaj do të jetë një plus i madh për disa prej jush. As vendosmëria për të përballur me mundësi të reja për përmirësim nuk do t'ju mungojë. Disa plane të mirë menduara nga partneri juaj do të gjallërojnë natën e sotme. Gaforia. Qielli është në dispozicionin tuaj të plot. Ju ndihmon të jeni shkëlqyes dhe të ngjallni simpati. Në punë do të keni kushtet më të favorshme për të përmirësuar atë çfarë nuk e keni bërë si duhet më parë. Jeta juaj në çift është në momentin e saj më të mirë. Ju gëzoni një ndjenjë harmonie dhe gjallërie me partnerin tuaj. E po, nuk ka si të ndodhë ndryshe, pasi ju jeni një vulkan i desh dhe asnjëherë nuk do i lejoni të mërziteshin ata që ju doni. Luani. Dashuria juaj do të jetë më së perfekte sot për disa arsye. Së pari, sepse komunikimi është maksimal me partnerin tuaj. Së dyti, sepse keni ideale dhe qëllime të përbashkëta. Në lidhje me punën, një situatë tensioni ju pret. Nuk do të jetë as pak e lehtë përfundimi i një kontrate. Kujdes me shpenzimet, pasi gjendja juaj financiare do jetë me minus për një periudhë të shkurtër kohore. Virgjëresha. Momenti reflektimeve të thella për veten, për objektivat që duhet arrijen, për disa shpenzime të planifikuara për shtëpinë tuaj, për kohën dhe mënyrat e nevojshme për të arritur rezultate konkrete. Në jetën private do të jeni më të apasionuar dhe më sipërmarrës se zakonisht. Do të jetoni momente të zjarta dhe emocionuese me partnerin tuaj ose do të gjendeni të përfshirë në aventura të paplanifikuara më parë. Peshorja. Shumë mesazhe dhe telefonata do të merrni nga miqtë tuaj. Ata do t'ju tërheqin në programet e tyre të çmendura dhe qesharake të mbrëmjes. Ju kujdeseni shumë për informacionin. Përpiqeni të jeni shumë të ajournuar me teknikat e fundit nëse keni një aktivitet të pavarur. Sa i përket dashurisë, një qetësi e madhe ju pret. Akrepi. Hëna në Luan ju bën nervoz. Ju mund keni të bëni me një ftesë që dëshironi ta refuzoni, por rrethanat nuk e lejojnë atë. Mos supozoni se të tjerë do të përshtaten me nevojat tuaja, ju duhet t'ja dilni mbalm vetë. Ndjenjat janë të forta, nëse jeni në një lidhje apo jo, nuk ka rëndësi ajo çfarë dëshironi. Sot është risia. Shigjetari.
Ideja për një udhtim është e mjaftueshme për të mobilizuar imagjinatën tuaj dhe për të ndërtuar një itinerar emocionues. Nëse keni një marrëdhënie të kënaqshme me partnerin tuaj, atëherë merreni atë dhe dilni me miqtë tuaj. Një problem që prej shumë kohësh po ju mundon do të zgjidhet. Mundësitë për t'u takuar dhe argëtuar shumë fishohen dhe ju çojnë në mjedise të reja. Britsjapi. Rendi ditës është vetëm një. Ju nuk mund dhe nuk dëshironi të jeni si përfaqësor, madje edhe në gjërat më të thjeshta ose më të parëndësishme. Dhe keni absolutisht të drejtë, faktet do ta vërtetojnë atë. Energjia është e mirë, por jo e pashkatrueshme, kështu që është e drejtë të bëni një pushim dhe ndoshta edhe disa ditë pushimi do të ishin perfekte. Duhet të tregoni një kujdes për fizikun tuaj, pa gluten, pa produkte qumshti, pa mish të kuq. Ujori. Hëna përballë shenjës tuaj do të theksoj çështjet e zemrës. Nëse nuk keni angazhime specifike, është më mirë të vendosni të dilni me shoqërinë tuaj. Zgjimi me një migrenë do të jetë si pasojë e qëndrimit derivon natën e kaluar. Qetësohuni dhe mos i merrni gjërat me stres. Peshqit, ditë e madhe ju pret. Ju do të keni shumë kënaqësi, veçanërisht nëse jeni në pozitë për të patur zili që të mos të duhet i përgjigjeni askujt për atë që bëni ose vendosni. Një dëshirë e madhe për të bërë diçka të ndaluar do t'ju vendos në lëvizje. Dashuria dhe miqësia ndonjëherë kryqëzohen dhe nuk është e lehtë të zgjidhësh problemin. Ditë fitimprurëse në punë, për sa kohë që ju i moderoni mirë punën tuaja. Ky pra ishte edhe parashikimi i horoskopit edhe për ditën e sotme.